Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu dhe na ka mësu dhe na ka thonë që jeton këtë dunjo si të jesh i huaj. Transmetohet nga Abdullah ibn Mesud, i cili thot një dit prej dit e kemi pa pejgamberin Allah ashtri në shtrat, kara me fletë, cili ishte shtrati pejgamberit Allah, njeriu më të dashur të Allahu azza wa jall, më të dashur të Allahu ishte pejgamberi Allah. Megjithatë, fashtrati i tij ka qenë nihas, derisa transmetohet me një rivajet që Aisha radiallahu ta'ala anha tha një dit e pastrova dhomën e pejgamberit Allah, tha e mora asrën e vonë e difish, tha për çkak se e pa shumë hol pejgamberi Allah me fletën to, tha çka ndohë pejgamberi Allah korës gjunë më njës, tha Allah e falë a i cili shtratin ma ka bo but, tha kush është a i cili ma zbuti shtratin tim, tha Aisha radiallahu anha, tha unë ja Rasul Allah, tha Allah u të falë, tha se promë se një amqu natën namaz për shkak shtratit bu. Transmeton Abdullah Mesudi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha patron has kur u ngrit prej shtratit, tha vijet e hasrës i kishin me në trupin e pejgamberit Allah, tha kur e pash kështu tha merr keq dhe i thash ja Rasul Allah, ta blejmë një krevet, ta blejmë një kauç, tha pejgamberi Allah, tha mali wali dunja, ka thonë qka kam pun unë me dunja, qka më duhet dunjoj, unë e jam thënë këtë dunja si kur njani që ka pushu në hije, një udhëtar ka i në rije, pas ta i tha ka kalu hijen me veti se ka morë, pra hijen nëse ti nuk e lën, hija të lën, a i qëli vjen në hije me flet, nëse nuk e lën hijen, pas i kindijes hijen.